Musta pi. Ishte e hënë. Kamioni radhës u nis. Atë ditë u nisëm mbas dite, jo si herët e tjera. Çmimi është shtritur. Nëse do të u thosh për Londër, duhet të paguash 8000 pound. Rreth 15 milion lekë. I pa aq shpejt sa që nuk i pash dot se kush ishin të tjerët. Ata na porositën që trinim heshtur dhe na dhanë nga një shishe. Në fillim nuk e kuptova se për çfarë na duaj, por kur mendova që kishim goxha rrugë, Dëgjova se këtu shka drit. E mora me vit. Po ti gjysh ku shkon? Nuk e di asun. Veç isha alla më rrimë shlosh. Normal që do arrimë shlosh. Ma, regulova. Isha bukur. Sa bukur. E, tani, përsejte edhe njerë. E, dlau i gentit jeti? Po, nga një gentit. I kam edhe në mësim 4 vjetë, matematika. E, po nuk i ka hymë punë shkolla, se ka ikë dhe i jashtë. E, po kujti ka hymë punë shkolla, man. Sot mi atëson të kesh lekë, mikë, edhe, bëhesh deputetë. Po prandaj po i këtë me bona i lek, e me u këthy me u bo deputet. Po, këshu nga syzët i duke shkemso. Po, po, 5 vite kemi mbaru, po në fund ditës nga vinde porosia, ma kja të duke. Pse? A thua problemet tek ne janë më të vështira për të zgjidhur se sa ky kup? Po ne nuk duam që problemet të zgjidhen, prandaj edhe këtë shpresë të vogël që kemi, ne po e hedhim tutje. Dalloj kamionin!
Nuk ka shanse me ndalu kamionin. Kam pagu 15 milion të vikë tua, ti po më thua të ndaloj. Ti nuk shën kërë të rezim, ore, nuk e shikon të rezim. Nuk është fajim që aje shpandinja. Në duke se... Vdiq. Ndaloj e kamionin! Ndaloj e kamionin! Ti duhet të ndaloj! O shuna! Pajinin të rezim! A nuk po kuptoni që po po një krim? A jeni të rëzhi? Sepse unë nuk kam dërmën të shkoj në burg. Se ky, unë grej si budal. Dhe që pa ishte në regull? Që kishte? A i kishte frikë rëndët e mbyllur. Unë e mora me vete. Okej, okay, do një të ndaloj. Leta edhi me votë. Kush është që kamionit vazhdoj? Kush është që të ndaloj? Ndaloj një kamionin. Që kemi parazit? Ma jo jo, nuk kemi parazit, se kemi edhe qunin të. Ky le të vendos. Do ikim. Do ikim të babi. Ndrim në të.
Në ato momente, më kujtua e ardhmja.